Por pa se duket ty ajo. Pa probleme fol më. Edhe i thosh, ngjoj thosh, mendoj se duket si po thon, apo mund si e vlo shpe vet. Shëmbullizimi, un mendoj, un kam mendimet e mia, tash un a me than po, as po stan, atë jam gabim. Po kur ti thon, mendoj se duket se po stan, mos anë zonin un jam angjël, nëse në momentin që bëjmë angjël, nëse kjo abullizim, ok, kërkoj falë se bëjmë, e bëj për aktrim, për ku di zon. Ti on kisha fora ton e ti, o Fatmir Dusti. O e din ti që s'u kon fuston hiç. O e din ti sa në të vërt mirë. Çka fustoni, çka s'u fustoni. Ta o synin. Gre ka të dën pozitivitet. Po nuk çfarë Fatmir. Me gjithë respekt, po nuk i ka hijebre burrit, edhe ti gjithaj burr je, besall jam on vetit goxha burr me tollu zonin ton ku na kupton ti. Am ke thënë hajde se do të aktrojmë bashkë, ndo me të vërtetu, ty që jetë një aktori denjë. Të kumë thonë, në momentin e parë që të kumë po e kumë di që i aktor, a kupëtën? A pra, po ndo me të vërtetu, aktrimi bëhet, aktrimi bëhet në skenë, aktrimi bëhet në najfar skenë, që jo të në kona ashtu të të hullu, të të hullu, ja, një, ma shumë se s'di sajre. Si të mos mirës ja ki lullë, ja ki lullë mirës trut, të ja bu zonin e Emilianus. Ne o grek, nështë ta kam të pru pak pës. E, qështu dështë? Po e shëndrim, po e shëndrim në burën që e no. Ata, o grek, si me në ndita lanë, thu? Mo, po dështë, ja, mungëm nu. Ok, grek, më falj. Më falj, grek, më falj. Ani, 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 ani. Më falj, grek. Angelo. Fatmir. Shë ke erti? Shë, bune. Shë, për gjithë ju shë me i thonë, e geni thonë me vesh fustonin, a jeni artistar? A jeni që artista të jeni dilin televizor, po së është mos e bulizoni me tesha, me roba, me fustan, njoni fustan. Po vishni mërë, se jeni artista? O që zëtë e fari, po heshë syzët këtë folish për mu. A, të thash, e ka për këtë për pjesën e syzëve, do t'i heshë në momentin që a jeni burra dë. A i thoni vetën burra. A, o jeni burra. A dhe prit, prit, jo, Fatmir, jo se kjo është shumë teme bugur edhe mu, sinqerisht, më ka prek, personalisht. Doja ti thosha si ty dhe Klevisi dhe gjithë, që kju për shumë keni pëlqime për femra dy. Ama unë po i hej syze tani dhe po ju tregoj arsye pse. Do ti do ta kisha me Klevisin, ti ke i pëlqim për një femre, po si të pëlqen ty, kur femrës tënde përballa ty, ju del me bokse, lakurisht para femrës tënde, ti nuk e ndalon ledionin aty. Po është bërë e bajatshme kjo gjë. Dhe kjo është arsye që unë kam vënë syze, e shumë sikues, po ndrojnë kanalin, vetëm për këto gjeste që jeni duke bërë, duke në dalë me bokse në televizion, në televizion. Po pra, edhe është bërë shumë e bajatshme, kjo është arsye pse unë kam vënë syze sot. Por, e para punës, jo, nuk më pëlqen. Pusho, ledion, ledion, i e bërë shumë, i e bërë shumë. Pra, këtu do doja ndimin e gjithë burrave aty, e gjithë shumë që nëse ju e lejoni dhe busqeshni, kur ai del ashtu, është faji juaj, Fatmir. Angelo, a mundesh më tregu, çka lidhe këtë temë këtu? Ledion, vetëm një sekundë, po du me pyta, Angelon, pse qele këtë temë? Çka u lidhë? Kam vënë syzët. Lutem o tjetër mua bet nuk më na intereson neve. Emil, një shkurt, një të vokel e mjë. O Ardi, sa mundem një gjatë vokel? Po. Realisht, në zashi. Na u për kalola, se kam të të të. Më pas do të të gjojmë ledjone. Më hemë një tipë, të ngrije, të betam të ngrije. Po, gliu me. Qepe, qepe, turp të vinga vetja. Turp të vinga vetja. O ledjon. Soja, ledjon. Qeci. O Ardi, Stafan, e shkurt, o legjen dhe taj e fjole. Faktikisht, bona mirë që e prej ka pik, dhe me thënë se pas ka pas një mesaj, dhe unë me tha drejtë e mesajë në pëlqej. Unë nuk e jam dakord ma të që thot e milionë, e hezër, Angela. Po problemi është që, ta shi Angela, unë kam thënë edhe një prejmë tjetër, që na kena dy muje,